Jo, përshëndetje shqipe, mirë se keni ardhur në kanalin ton dhe mirë se keni ardhur në një video me EA FC Mobile, bro. Sot është ditë e enjte, po si bëta të thoni mas, se i pisha ka për pisha ka. Sot është ditë e enjte, shqipe, edhe ju e dini që çdo të enjte bëhet refresh java në EA FC Mobile 26. Por sot është pak ndryshe, bro, sepse ka dalë dhe event i ri, më komentuat shumë loze se doli event i ri, edhe bro, ja ku pas një video, bro. Edhe si që nuk e dini, por ja thënë tani që nuk kam dhashë mirë, bro. Po e bi të video vetëm për ju që mos të ndjeni mbrapa me këtë javë të FIFA-s. Se po ju paralajmëroj, bro, kjo mund të jetë video e para fundit me FIFA. Për të javë besoj, sepse do të lojë të tjera horror. Për që i pëlqeni horrorin, bro, e keni se më dhe më gjithashtu jam e fan si horrorit. Edhe bro, mos ju avire të zërin kështu që e kam si të një gjirur, po jam pak sëmurë dhe Paralisht. Kështu që po ka dalë javë e re, Festival, nuk e di se kishte emrin, pa prit ta shikojmë. Po Festival Fixtures është event me Premier League ka të bëj. Bro, gjithsej te ky event ja kam zirë jetën, kam për 500 sharta sa filloj. 465 herca. Dhe asnjë ditë nuk ka vajtur. Imagjinoni, bro, dhe kështu për të marrë kam këtë Pickfordin, por shumë i shkurtër si për të se marrë. Ja, bro, welcome to në kam i pritur loja, i kam bërë të, bro, se i to i bëra tani direkt. Kështu që bro, bëni shumë nga këtë video, bro, se do jetë video e fundit qipe me EA FC Mobile besoj, ose para fundit. Edhe te kjo Record Breakers, bro, te kjo video do bëjmë një ndeshje në të që u bërë fresh. Edhe gjithashtu do hapim, që nuk mungon asnjë në mikën tonë, një pako të Record Breakers, bro, pa prit ku është. Okej. Imagjino për me na qëllu Neueri, e disa më është dasht Neueri, bro. E, bro. Hajde zoti i Gjermani GK. Tan tan. Oh, bro. Talli bythë Neuer. Na mboni kështu, bro, si ti prem kur na i futi. Vari lësht. Vari lësht, shqipe. Do bëjmë të challenge të emeni këtu. Do të për 3 gola, nuk e di sa, po. Jo, të thjesht do të fitojmë ndeshjen. Në minutën e 45, nuk të shqipe, po fitojnë ndeshjen se lojtarë të Arsenalit nuk kam. Kështu që bro, do pikë ndeshjen në tuaj, bro, sepse është bërë java refresh. Si do thash dhe një është bërë java refresh, janë bërë ato. Edhe starton ndeshja, jemi të me Morientes. Rodrigo, oh, shqipe, harova t'ju tregoja, bro. Ok, bro, ai ua lëm sekret pas asaj ndeshje. E shikoni të lojtari me emrin Morientes, shqipe. E pa, do me thënë, e dini, por nuk e dini se sa over është. Më ra në një pako, bro, me 7.5 kë gemsa, nuk e mora me sharts. Thjesht më ra në një pako që të bi një random ta. Të bi një random, ta jo si me quiz më duket, apo jo, ta jo që dhe ti harxhon ato puj që harrova emrin. O, shqipe, që harxhon këto, bro. Daily Picksat, po. Aty më ra, bro, 114 overall, po. Mëse e vërtet. Se keni dhe se jam lumtur, bro, se ju dini që mos faker s'kam. Prit, ku është? Jo, këtu i është gvara. Pa, hajde ta bëjmë gol se po humbasim, bro. Mos fillon të gol, hajde të di për Mos i pe atu, bro, si jam as shumë kështu. S'pe marr shumë seriozisht. Po ajde, bro, bëjmë lokin tani. Ajde, bravo Rodri. Ec Gvara, ec Gvara. Po pa, bro. Të të konferin koskot. Valverde, oh bro, fuck. S'pe nisim shumë mirë video me ta bësho. Ja dhe Morientes, bro. Hajde me provu me bë gol. Ah, kështu, bro, nuk është shumë i shpejt pa marrë shutin e kam. Si bombë për sa more. Ajde Rogers, mos. Mos, bro. Tielemans. A, e humbëm, bro. Duke i pak si e vështirë me të drejtën. Bravo Sam. Hajde, bro, në qoftë se mundemi me i bë dy gola. Mirë do ishte. Do ishte kaq. Hajde Rodrigo. Ec, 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 bro, ec. Hajde fines. Oh, bro, fuck. Qa bro, sa kanë të ata asë videës. Obe, bëra pauzë për dashi. Hajde në qendër, hajde me Morientes një gol i parë. Hajde Puyol, bro, fuck, s'po bitot një gol. Morientes! Edhe ja, GG. Ja, bro, ky është Morientes, për ju që se dini, super gol ka bërë. E barazojmë rezultatin, na duhet një gol, bro, mos të kemi extra time sepse nuk kam shumë nerva. Jam shumë i lumtur, bro. Që shqipe, bëni shumë like të videon. Shiko ku të ve një like video, mos. Se bisha ka, bro, bisha ka. Mo, da, bro, po shumë përse të mirë pasa kjo në veta, be. Ah. Hajde Morientes, bukur. Bukur Morientes, hajde Rodrigo, Rodrigo. Es Rodrigo. Fute goditje Rodrigo, gol. A e kaloi vijon fatale, shqipe? Duhet me hy sistemi VAR. Valla telefoni për dashje. Duhet me ndërhy sistemi VAR, aj ta shohim mirë, bro. Shikojnë edhe ju në video, ta shikoni më mirë se mua tani, pa prit. Ja, ka kaluar, bro. Ka kaluar shqipja fatale. Ama shumë shumë i fort ishte. Ka për travers gol. Jo, kthejmë rezultatin këtyre, jo let me thënë drejtën. Si është do fitojnë ndeshjen, bro, se s'kam nerva të lojtar të Arsenalit tani. Le kam plot, po. E Rodrigo, hajde. Valverde, offside. E dja, shqipe që është offside. Zi se edhe është po nxitova, u nguta aty. Nisë sa problem, bro. Jam pak i mërzitur me FIFA, bro, se nga FC Champion me 10 ylla më çë legjendari 5, do të thënë unë e di që të çon, po. Nuk e dija që kur e ke dhe me 10 ylla ta ul aq shumë. A do me thënë, bro, kur ke me 50 ylla ta ul prapa, jo. Ta çon legjendari, ta çon FC Champion, besoj kur je me 50 ylla, bro. Se s'ka shans. Ashtu është komplet scam, bro, mos e lozja kur FIFA e zëm të kjo me 50 ylla. Edhe gjithashtu, bro, të më të FC Champion shumë fucked up, bro, të dy 50 ylla. Maksimumi ti ke bërë 100 ndeshje për të marrë 50 ylla, bro. Se s'ka shans të fitosh ti 50 ndeshje rresht. Nëse nuk i dihet, në një pro dhe i fiton, po. Ja, di i fiton të mirë rezultat që i ben. Do se shikoni se flas një shumë shpejt, si gjithmonë, por ju thashë si pa qef, por s'ka problem. Nuk do ju lija pa video, sidomos se ky event, si ku më që pasi bytha s'nis, dhe bytha ka, bro. Hajde GG, i marrim 500 ato dhe i bëjmë 1000, ai bo claim, bro, a shishir. U bo claim. A, prit, bro, se kjo, e, pas, bro. Bro, ku në të sorry. Prit pak, bro. Hajde një të pasi. A i bojnë claim, bro, what? Sa shumë pasa pa bo claim. U, gems, duhen. Edhe një ndeshje në head to head, bro, por po i lë kohë Vinit, jo Gvarës, se Gvara është flop, se ekipi më plus fare mirë. Hajde Vini. Hajde, bro, ja, është për legjendari 5, nuk më pëlqen shumë. Shumë fucked up. Okej, play, play, e bojna play, dhe 4 sekonda, ready. Buffoni në port, bro, duket i fort ju. Bro, what? Bro, a është u tall të suma në FIFA me mua? Më falni, bro, që thash sumë, bro. Po, a është u tall FIFA seriozisht e kam, a është u tall gjysmë me mua, po qa, bro? Si më qëllon të ky lojtar i fort, o? A është normal, be? Plus një që kam gjysmë sytë e mbytur. Në vitin e mos, se pisha ka, bro, pisha ka. 190 do jeti. Hey, no way, bro. A ju thash. Qysh me mund të? FIFA është një shaka e madhe, bro, nuk ka shans. Hajde tani, bro, ti krahasoj ekipin tim ekipin e këtij. Edhe plus jam legjendari 5, bro, fuck. Legjendari 519, ah. Po në FC Champion, bro, të më 123 shaqa. Hajde Rodi, ndeshje pare Morientesit. U, te Rodrigo. Problem Buffon në por, po problem. Ko gja probleme kemi. Morientes, a ne unë nuk e prap. Dy herë provon. Tre herë. Ja, robën ja dhjenë ratën e bën sopa. Rodrigo Morientes katër herë. Kur nuk dorëzona, mos. Ja, futa këndës Diarras. Hajde Nakata, a, jo, mos hajde, bro. Ma trova i thash hajde Diarras. Jo, bro, ktheu. Edhe pak, bro, vin viti ri dhe Krishtlindjet. Me zi po i pres, po keni me pas video full. Ah, ja, a për një meke, bro. Ja, kajti nonë Rodrigos, ja puthi me a stringe. Me a cële, pa, dirshaj. A disa është mungesë interneti, bro, what? A, Shqip Gaming, mos hodhi video Shqip Gaming, oh. Oh, më keci më keq tani, Diarras. Ah, bro, më saboto interneti, fuck. Bro, mua, shqipe, kam një problem gjithmonë kur më ngec interneti, më ngec telefoni. Ja, për ngec ka dhe internet, në dhja jetën. Fa, Rodrigo. U, internet. Bro, interneti po ma nxin jetën, bro. Dhe me internetin e komshies do isha më mirë. Qa bëra? Ja, dhje baraz. Më ra telefonin nga dora, bro, dhe më shtyp ekrani. Come on. Puyol, bro, sa lag. O, bro, tallet me mua kjo apo qa? Ktheu një brapa, bro. Ah, se 1-0 una. Bro, interneti është më sabotu. E mos ja dhi racën. Shio, bro, se hapi të mbrojtjen ky. Shi qa internet, jo, bro. Se më bëri nervoz keq fare. Ta bythën. Bro, më mirë me internetin komshiut me thënë drejtën se me internetin tim. I dhjeu racën qa lagu. Qa ngecje. Ik be momente se si hiqi shpejt. Dhe unë jam i shpejt se ty. Nisëm që unë jam i shpejt. Bro, mra telefoni prap dhjara, të duar tharë shumë. Hajde, bro, e dim që është shumë over, po më budallojshe. Interneti, bro, shiko cal, sa po më ngec interneti. Më ngec interneti që më ngec dhe loja e desimeri për të të shtitur tani, ja dhjepsha. A kape mutin, po kape hajde Rodrigo. E se meri zëri. Bre, po, ec, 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 ec. Në zonë, bro, fuck. Be noob, ky Kvara, noob. Nuk është për asnjë sen, as striker, as right winger, as left winger. Mutje. Një mut i madh, sa do bësh ku ti është mut i madh mos. U sa bukur, sa mut. Bro, fuck. E hupëm të ndeshje, bro, e nisëm shumë bukur. Po nejse, bro, FIFA i nxiu jetën, bro, fuck. A për një mirë kjo po mendon se unë do mos 119 vjeç, bro, a pet ka mundur 120 a keni parë në një video, po. Jo, tani, bro, ishin në legendary 5. Ekstrem mut, bro. Tiki taka aty. E jo, bro, po se dhjeu Kvara sri. Hajde pasi bukur të. Po jo me trivela, be, bro. Nëse s'ka me bo Valudja. Lojtar shumë i vjetër. Që ta je eventi FIFA 25, bro, qa do më nga jeta? Qa dua unë, do me thënë. Okej, ka dhe Hazardin, bro, hajde kape këtë. O, dhja rat. O, dhja rat. Stam! Bro, ashtu tal tani. Fuck. Nise bërë dhe atë golin nga interneti e hëngrëm. Ja, prapë, po. Ciao, drapin, bro, më falni, bro, po bëjmë shumë nervoz. Jepja, bravo, qa do bi Kvara një vrime në ujë. Ec, o, bro, ec. Ua. U Vini, bravo, Vini. Vini, u pute mbyth, o Vini. Ja, ky po vonon lojën tani, vaj, lesht. Toxic player, nuk din të lozin të lojtar kështu. Nëse, bro, për një lojtar që isha over. Bro, vetëm video që po ndodhë. Nëse. Për një lojtar me kaq shumë over mirë ishte me thënë drejtë rezultati, nuk ishte një rezultat shumë i keq. Ja, si peshkoni 4 goditje, ja dhjeva razën plus Buffoni në port, që duhet bëj unë më, bro. Nëse vari lesht, ja ikën world class vari, ja dhjem razën, fuck, bro, world class. Shumë rënd vajtëm. Nëse shqipe nuk ka problem, bro, nuk ka problem. Ju e dini si gjithmonë si që them, bro. Vetëm world class tani, videon e radhës, më shkoni FC Champion. S'ka problem, bro, kjo ishte videoa. Uroj që mos t'ju kem acaruar shumë. Dhe nuk ka plas fare besoj mos. Edhe, bro, eventi mirë mu duk. Lojtar të mirë do marr besoj. Do marr 115 qa. Uroj t'ju pëlqej kjo video, bro. U mundëm, s'ka problem. Në faqe një nuk jam dhe aq mirë, kështu që s'ka problem. S'ka problem, vetëm s'ka problem të themi tani. GG, bro. Më komentoni se çfarë loje horror të losë në Roblox, ka dalë një lojë e re Shawarma quhet, që është shumë e luajtur në playerat në botë nga youtubera Shirasit Avlanti për shembull që ka lozur. Edhe bro, veç komentoni, bëni shumë shumë like atë video. Nëse nuk bëhet video like shumë, nuk keni më video me FC Mobile Bros. Ju uroj të pëlqyer, bëni like, subscribe dhe shihemi në videon e radhës.